Kisha Katolike ka në historinë e saj plot raste të fshehjes së abuzimeve nga priftërit dhe mbrojtjen e autorëve të këtyre akteve. Ndërkohë vazhdojnë të dalin skandale të reja. Një artikull i botuar në numrin e shkurtit të revistës së Vatikanit për gratë përmban dëshmi të murgeshave që thonë se janë abuzuar nga priftërit. Disa thonë se u janë imponuar aborte, një akt që bie ndesh me mësimet e kishës. Noi abbiamo ricevuto tantissime. Kemi marrë shumë raportime për raste abuzimesh, nuk kishte si të mos merreshim me këtë temë, për ndryshe do të humbisnim besimin e grave që na kanë shkruar, që i kanë raportuar këto akte. Luceta Scarafia, themeluese e revistës Donne Chiesa Mondo, thot se redaktori i ri së përditshmes L'Osservatore Romano kishte në plan ta merrte nën kontroll revistën e grave në fillim të vitit, por u tërhoq kur redaktoret e revistës kërcnuan se do jepnin dorëheqjen. Por ajo thot se pas publikimit të artikullit mbi abuzimet e murgeshave, L'Osservatore Romano filloi një fushat për sabotimin e revistës së grave. Prima c'è stato un tentativo. Fillimisht drejtori i ri u përpoq të përfshihej në mbledhjet tona redaksionale dhe të ftonte edhe njerëz të tjerë të merrnin pjesë në përpjekje për të përçarë një grup që kishte punuar bashkarisht prej vitesh. Arritëm ta bllokojmë këtë përpjekje, por pastaj vum re delegjitimimin e punës sonë përmes artikujve në gazetën e përditshme, të cilat e trajtonin rolin e gruas në Kishën Katolike nga një këndvështrim shumë ndryshe nga yni, ndërsa ne nuk na jepej mundësia të përgjigjeshim. Nga që nuk donim që gratë t'i kundërvieshin njëra tjetrës, vendosëm t'i japim fund punës sonë 7-vjeçare. Artikulli mbi abuzimin e murgeshave është vlerësuar për thyerjen e heshtjes mbi këtë temë. Pas publikimit, Papa Francesku pohoi ekzistencën e abuzimeve. Ne ishim diçka ndryshe në Vatikan, një nismë e re që u krijua në mënyrë spontane, pa u zgjedhur nga lart. Ne e krijuam vetë me leje nga Papa Benedikti dhe gjatë gjithë kohës e kemi menaxhuar vetë. Ne zgjidhim personelin menaxhues, stafin redaksional, ishte një laborator interesant intelektual. Kryeredaktori i së përditshmes L'Osservatore Romano, Andrea Monda, nxori një deklaratë ku mohon se janë bërë përpjekje për dobësuar revistën e grave. Ai thotë se donte që në faqet e revistës të reflektoheshin opinione dhe zërat larmishëm nga gra të ndryshme.